Serbia pësoi humbjen e parë nga Brazili, në ndeshjen e parë të Kupës së Botës Katar 2022. Në fakt, brazilianët e dominuan tërësisht këtë ndeshje, të cilën në fund e fituan me rezultat të pastër 2-0. Mirpo, para kësaj ndeshjeje, ata kanë bërë një provokim që është bërë viral në rrjetet sociale. Ata shpalosën një flamur me ngjyrat e shtetit serb, teksa në të ishte e harta e Republikës së Kosovës. Përveç kësaj, i njëjti flamur është parë edhe në dhomën e zhveshjes së Serbisë. Flamuri mbante mbi shkrimin Nema Predaje, që shqip përkthehet nuk ka dorëzim. Ky provokim paraqet një thyerje të rregullave dhe pritet në vijim. Të shihet nëse FIFA do të reagojë ndaj këtij akti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.